Se e kemi zbërë. Me që farë përmë zëjësi? Duke ju detyruar bër... jove të shkoni votoni si zogjë aty në parlament. Dhe detyruar Luli. Luli, për dëja. Luli dojë detyruar. Do është faktorë në ndërkomtar. Luli më Luli dojë detyruar. Bani mënd, me që i pasin i këshu me Lulin, Luli dojë detyruar. Mirë, burimi, nuk dalim do të nga debati për situatën brënda PD-s, po më jep një komend për gjitho zhvillime, atë episod dhune që ka patur nda i zonjë Sash, ka indit më parë komisioni për reformën zgjedhore sot, si ke parë? Gjënaf që e preve këtë debati, përse dhe njëherë, shqiptarët e shikojnë si sa poshtë ka rënë këtë partinë fuqi me figurën e këti halitit, si sa moralisht e dëmton ky kaosën, ky haliti dhe demokratisë të Shqipërisë. Këtë fletë si Putini, si Erdoganin, këtë thonë që hajde, ma ndryshoti mua demokracinë këtu. Kënë ke guri dhe arën mërë halit, si të ndryshosht? Ti ke guri dhe arën. Ngri njerë dhe të mërë genë, se ndryshoj ngri njerë, mos bëjt pazar me qeverin. Se kjo është ideja. Ore, me që i qeverin, në thonë që pazar e kemi bërë. Jo, se ka, se i përmëndi emri. Se i përmëndi emri, se i përmëndi emri. Po genës, maro. O genës, genësi, se të kam thënë, një shumë genës, më gjohë mu. Gjo edhe i e, e disi ndryshojë, duke i ndjerë 100.000 veta në sheshe detyronë, duke i ndjerë 50.000 njerës në sheshe, vetëm ashtu e detyronë Ramën. Nuk e detyronë do të Ramën se po zihesh me flutra atëshkën atje në parlament. Grini njerëzit, qojni njerëzit që të reagojnë dhe detyronë qeverin ndryshojë gjërat. Dhe ndryshojë shti nga Franca. Dore, dore jetë private. Konë kështë argumentë, dhe njësë kam të nasi fjallë, ti vazhdo. A që sot fliqësirë, mua jetë private, mua në Franca, ti nuk e një moral, ti s'ke moral, ti nuk e asë një loj morali. Si mu të respektojnë në ty, kur ti s'me respektojnë mua? Që ku ka unë gubernojnë ju? Si e për të respektuar mërgenci? Ti banon të gjë në dibër ti? Qa është mu? A te ti qëfar autoriteti këtë ti pasë për dibërën? Si ti në kohën e internetit, në kohën e globalizimit, më thua mua ku banon ju, që lidi ka? Që thua që një zërari Amerikan, që i pigojë mësë kasi për Rusi se banon kërë Amerikë. Kuptonë ti qëfar ignorancë të rekonti? E para.